Qa po më nante me flejt ma shumë së na? Goja me I kësbët. Ky ka qituj të natën. Kafshoj e kje rasën të kafshoj shkurt. Kafshoj e shkurt. Kafshoj e te. Ure, u ka këmë kafshumë, të thashe dhe ijerë. A po të duk nane qena? Jo, jo. A? E wane, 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 që kam manda. Tu, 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 tu. Hu, ha, hi, ha, cho, cho, ti, ha. Që shbaj në gjegi qenë, që shbaj këtë. Ha, cho, ti, ha, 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 Hajme, dhe qu mërë që shë bo se gjenoze. Qu? Oj, gjenoze, qu? Mos me dorë. Mos me lujt me dorë? Një me. Qu? Qu? O, mos e rrëma, dhe I që. A po që është? He, wa, ne, wa, ne, wa, ne, wa, ne, wa, ne, ne, na. Do no no no. And when no one no one no one do. Ço. A po çosh? Ço. Kafshoj e shkurt, kafshoj ke cica. Kafshoj e ti. Po jo, po kam kë më kafshu, ta thash edhe një herë. Po edhe kafshoj e. Un kam kë më kafshu, mos kisha kë më kafshu. Ne me, pse se kafshon? A? Pse se kafshon? Ku di ti se kam kafshu? A? Ku di ti? E pas ke kafshu te buza? Këtë ditë I, këtë ditë I, këtë ditë I. Në me, të buze, pas ke kafshua. Në të buze, kafshua dhe vërë tjera. Jo, si ke, jo, si ke. Po, më ka vërë një, mëra, I lëmbuar që thamë dhe I. Ardit, kafshuje pra, Ardit. Bolli tash mundësi. Bolli tash mundësi, kafshuje, Ardit. Hi që jam ishin copë. Ho, që të kun ka ngërë qene dhe të. Që ishë? Që të kun ka ngërë qene. Guzën dhe të. Ho. When you win you win you up in you you. Çish bare po rena lo çu çu. E flight do do do. Çish bare po rena lo çu çu. I këtë lo çik I po tëm. A po çosh? A po çosh? Është ujeta. Sa ti ashtë kjo ja, lipe. Ai kri në më bre. Me çu çto? Tash mos që ka një fërë. Qu, se këtë një bërkë? Ma bërë e kërë, stese, në për duke. U, më këmëra. Më këmëra. A në qu? Put. Qu? U, më këmëra, që të më zeshtë. Në me. Pes. Kotër. Njo. Dë. Tre! Mësëm shëmë në zirë ato dhe... Njo... Dë... Apo që është? Apo që është? Njo, dë... Tre! Qo? Njo, dhe, tre! Qo? Qo? Pa ku bëjë që më kemë për spital? Qo? A po që është? Së po mëjë më që më... Qo? Elbios kështë të aty me fletë. Që një Elbios? Qu? Krank? Apo që është? Apo që është? Apo që është? E, pasës po që është, kështë?
ka dhe metoda tjera, po dan kepa uj. Kepa uj. Kepa uj. Asnjona. Asnjona, po qesh? Ej!